Përshëndetje, përshëndetje, ku jemi këtu me parashikimin e datës 15 dhjetor të 2025-ës. Siç e shikoni, avash avash, gradualisht shkuam në mesin e muajit. Mesi i muajit, mesi i muajit quhet 15 e gjysmë, thonë, dhe 15 e gjysmë, 31. Po 15 e gjysmë themi. Ka një ndikim ose një çështje që ndodh për sa i përket çështjeve financiare, kjo ditë është një ditë që vërtet ka në vetvete mbart gjëra të rëndësishme në punën, në karrierën, në ndryshime, në vendime që merren, por si ditë e hënë është një ditë shumë e rëndësishme dhe mbarësi ju uroj, një ditë të mbarë dhe javë të mbarë ju uroj. Por, meqenëse përket dhe me datëlindjen time,